Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN, siç tash pak më herët do të flasim sërish për Kosovën, por në një kontekst, në një këndvështrim dhe zhvillim tjetër. Kosova nuk do të pranojë vaksinat ruse dhe kineze, kjo është thënë dhe është konfirmuar dje nga kryeministri Albin Kurti dhe Arben Vitia, ministri i Shëndetësisë. Argumenti i dhënë është se ligji ndalon këtë gjë me arsyetimin se lejohet përdorimi vetëm i vaksinave të certifikuara ndërkombëtarisht. Ky qëndrim ndërkohë, por jo vetëm ky, ka shkaktuar jo pak debat në opinionin publik dhe për këtë ne do të flasim me gazetarin Tomor Avdia, i cili është në komunikim të drejtë për drejtë me ne për të folur për këtë temë. Siç thash, kënaqësi që jemi në komunikim Tomor, të përshëndes. Përshëndetje nga Prishtina. Pra, siç e përmendët ju pak më lart, tema e vaksinës është një temë kritike, e cila është përfshirë direkt te qeveria Albin Kurtit pas marrjes së mandatit të saj dy javë më parë. Për faktin se në Kosovë një numri i të vaksinuar dhe numri i ardhjes së vaksinave është një numri kufizuar për 29.000 vaksina, cilat janë kanë ardhur javën e kaluar, të cilat janë të pamjaftueshme jo vetëm për vaksinimin e popullsisë, por edhe për vaksinimin e qytetarëve të cilët janë në emergjencë, duke përfshirë këtu kategoritë e rrezikura, siç janë mjekët, në arsimtarë dhe fushët e tjera të siç ka deklaruar vetë qeveria dhe ministri Vitia. Por ajo që ka hapur debat ka qenë gjatë 24 orëve të fundit të vendimi për mos përfshirjen dhe mos marrjen dhe e vaksinave ndihmëse të cilat të kanë ardhur nga qeveria e Tiranës, pra nga kryeministri Rama. Për këtë vendim me Kurti ka arsyetuar me qëndrimin se një vendim i tillë është marrë në konsultim edhe me protokollet e vaksinave dhe agjencive të cilat e monitorojnë këto vaksina. Pra, ajo kanë përshtetur vendimin e ti se një vendim i tillë ka bazë ligjore faktin se këto dy vaksina nuk mund të hynë në territorin e Kosovës, pasi këto vaksina janë anulluar, të cilat kanë filluar në disa raste që nuk kushtojnë në media, edhe pasi vaksinat e tillë janë anulluar edhe tek qytetarët të cilët kanë qenë të përfshirë këtu, pra tek minoriteti serb që kanë tentuar një muaj më herët të fusë qeveria e Serbisë. Tomor, mund të sqarojmë diçka, përse ky qëndrim i Albin Kurtit i qeverisë Kosovës? Në fakt, erdhi pasi mjekë dhe infermierë të Kosovës u vaksinuan në fakt në Shqipëri, pra me ndihmën e qeverisë Tiranës. Sigurisht, vaksinimi i mjekëve të cilët janë analizuar në Kukës, një numër i tyre, është bërë nga ana federate, sindikata, e ka organizuar këtë vaksinim, e dire në mënyrë drejt për drejt, por du të sjarojmë edhe një fakt për qytetarë dhe shikusit se në këte vendim dhe këte si përmori ka qenë neutrale ministria dhe atëre ministri Zoti Zemaj, ministri cili ka dërzu dhe tyrën pak ditë më parë. Pra, edhe në atë rast ka pas një loj mos dakordance ose një loj ka pas një loj e mos përqendrim në ose në bashkëpunimi për saj përket të kësaj vaksine. Pra, ka qenë, kjo është bërë thjesht nga sindikatës e punëtorëve të Shëndetësisë. Pra, nuk ka qenë përfshirë ministria dhe qeveria Kosovës. Por në rastin konkret, duhet përmend dhe me faktin se të dyja këto vaksina kineze dhe ruse, janë të me një vendim të institucionet të Kosovës, janë të anulluar të përdorën në Republikën e Kosovës. E qartë, ekziston mundësia që si që ndodhin parlamentin Shqipëris të bët një regullim ligjor, apo qasja e qeverisë Kosovës, kërësisht Albin Kurti, do tjetë kjo? Për momentin është ky vendim dhe vendimi është i cili ka qenë ligji për Covidin që është miratuar në shtatorin e vitit të kaluar, po. Nuk i lejon të dy vaksina. Pra duhet një ndryshim ligji, draft, dokument, i cili duhet shikohet projekt ligji për Covid-19, i cili është miratuar në shtator për të bërë një gjë të tillë. Por ajo që çfarë ka deklaruar sot ministri Vitia, një takim që kishte në qendrën e vaksinimit në sallën qytetore, ka qenë se shumë shpejt gjatë fundjavës do të ketë vaksinat e tjera, por në një përgjigje për media dhe opinionin e publik të këtushëm, Vitia nuk ka sqaruar as emrin e vaksines, e cila do të importohet, por as sasinë e cila pritet të vijë, por si pas ti ka deklaruar që ky numër do të jetë i mjaftueshëm për fazën e partë e vaksinimit, pa dhënë detajet e tjera, i cili është një presion të madh si qeveria dhe ai si ministër. Për në raport me vaksinimin e qytetarëve. E qartë, mirë, ndërkohë, cilim vëmend edhe njërë qëndrimin dhe atës e çfarë ka artikuluar publikisht kryeministri Albin Kurti në lidhje me këtë çështje dhe kthehemi sërish bashkë në bisedë. Duhet ta keni parasysh që Republika e Kosovës, duke qenë se nuk njihet
nga jo pak shtete në botë, në mesin e të cilave janë edhe dy fuqi të mëdha që janë edhe anëtarë të Këshillit të Sigurimit, nuk e ka komoditetin e pranimit të vaksinave gjithandaj siç po bëjnë disa shtete të tjera. Pra, orientimi ynë është evropian edhe euroatlantik me shtetet të cilat na kanë njohur, prandaj edhe e kemi rezervën tonë, e kemi skepticizmin tonë, por njëkohësisht qëndrimin tonë të qartë karshi ofertave të ndryshme, të cilat do të mund të na vinë prej shteteve mos njohse e jashtë Evropës. Tomor, kemi ndjekur në fakt reagimet pas kësaj deklarate të kryeministrit Kurti dhe të paktën në rrjetet sociale ku ka tregues dhe qëndrime të ndryshme, ai po merr përsipër dhe akuza se po bën një patriotizëm politik në fakt në kurriz të shëndetit të qytetarëve. Çfarë mund të na sillësh? Çfarë reagime ka patur në Kosovë? E ka luksin Kosova të mbajë një qëndrim të tillë si është përshkruar ky qëndrim? Jo, ky është Kosova se ka luksin as për një qëndrim të tillë dhe është një qëndrim deri diku edhe pak absurd për faktin se mijëra qytetarë duhet përmendën edhe një fakt tjetër shtesë. Gjatë ditës së sotme kanë humbur jetën 8 qytetarë të Republikës së Kosovës, janë infektuar 500 qytetarë të tjerë dhe numri i atyre që është infektuar është rreth 40.000 të tillë. Pra alarmi është dhënë nga qendra klinike universitare që të gjitha shtretet e tyre janë me kapacitet të plotë dhe hapësira për të menaxhuar me të prekurit me COVID-19 është shumë limituar. Zoti Kurti në këtë rast i dha një konotacion politik të gjeopolitikës, duke goditur në mënyrë të tërthort dhe shtetet të cilat janë e kanë prodhuar këtë vaksinë, siç është Kina dhe Rusia, por duhet të përmend edhe një fakt tjetër se Kosova si shtet nuk është i pranuar si anëtare e OBSH-së. Dhe në këtë rast, kjo është edhe një prej atyre pengesave që realizon dhe marrjen e vaksinës në përmes këtyre mekanizmave, por gjithsesi kjo është situata e cilën gjendet në terren. Por Kurti, përveç se ka mohuar marrjen e kësaj vaksine, çfarë të qytetarët nuk është pritur mirë, duhet të nuk ka dhënë një alternativë të saktë se kur do të ketë vaksinë dhe sa të jetë sasia, dhe koha që qytetarët duhet ta marrin këtë vaksinë në periudhën e cila është shumë delikate, por kjo i paraprin duhet ta theksojmë për shikuesit se një mbyllje drastike që e cila fillon nga nesër në orën 5 të mëngjesit dhe do të jetë për 12 ditë. Ndaj kësaj mbyllje të qeverisë Kurti kanë reaguar organizatat të cilat merren me biznesin, kryesisht Alianca Kosovare e Biznesit, të cilën e ka quajtur një mbyllje e cila do të shkatërrojë ekonominë dhe buxhetin dhe në një deklaratë që ka pasur sot ministri Vitia, kjo mbyllje mund të kaloj edhe pas datës 18 prill. Pra pritet gjatë kësaj periudhe do të mbyllen shkollat, restorante, do të mbyllen kafeteritë, do të mbyllen të gjitha aktivitetet e tjera, përveç që shërbimet emergjente, si që janë ato të Shëndetësisë, furat e bukës dhe minimarketet. Zoti Kurti, sot ndërkohë për të ndruar disi temë, ka patur takime me trupin diplomatik në Prishtinë, apo jo, çfarë teme është diskutuar, Tomor, çfarë mund të dim? Para pak minutash, kryeministri Kurti ka pritur në selinë e tij ambasadoren franceze të akredituar në Prishtinë, Marrjes Christian. Një tema debatit, sipas informacionit të fundit që na vijnë për televizionin ton, janë që ka qenë një debat edhe sa i përket vaksinës COVID-19 dhe marrjes së vaksinimit të qytetarëve, por një temë nxehtë e cila është debatuar gjatë mes kryeministit Kurti dhe diplomatës franceze ka qenë edhe dialogu. Mm-hmm. Ajo ka kërkuar kryeministri Kurti që dialogu duhet të nisë dhe duhet të bëni gati për dialog. Në ndërkohë, sipas burimeve tona, është theksuar se diplomatia ka vënë theksin se koha ka ardhur për të vazhduar dhe për të arritur cakun e bisedime. Dhe ajo ka dërguar direkt porosin e presidentit francez Macron, e për lidhur me bisedimet dhe qëndrimin francez lidhur me vazhdimin e bisedimeve. Pra, presioni për nisjen e bisedimeve dhe vazhdimin e dialogut është çdo ditë i vjen dhe i troket të kryeministri Kurti për të vazhduar një dialog i cili është ndërprerur që pas rrëzimit të qeverisë Hoti për 4 muaj më herët. Folëm për vaksina dhe politikë, unë të falenderoj për këtë bisedë, ishim me Tomor Avdia. Faleminderit juve. Thank you.